Asambleja Parlamentare e NATO-s do të mblidhet në Sofi të Bullgarisë këtë fundjavë, ku në agjendën e kësaj mblidhje, e cila do të zgjasë për 3 ditë rresht, është edhe Kosova, ku vendi i Kosovës synon të avancojë statusin e saj si antar vëzhgues nga antar vëzhgues në antar të asociuar. Sipas njoftimit të Asamblesë Parlamentare të NATO-s, deputetët e saj me së tjerash do të vendosin për kërkesat e Maltës dhe kuvendit Kosovës. Gjithashtu në takim do të trajtohen edhe sfidat e vazhdueshme në Ballkanin Perëndimor, strategjitë për mbështetjen e partnerëve në rrezik dhe rritja e angazhimit me Jugun Global, thuhet në komunikat. Në punimet e asamblesë do të marrin pjesë edhe deputetët Driton Hyseni dhe Xhavit Halili, të cilët përfaqësojnë Kosovën atje.